eyes are blue. Shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place, someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful. Të nderuar të ftuar, është më shumë se sa privilegj, është kënaqësi e veçantë të përcjell sot mesazhin për ju miq dhe koleg të ardhshëm jurist në një nga ditët më të shënuara të jetës tuaj, diplomimit universitar. Me këtë rast, më lejoni të formuloj për ju urimin tim për shëndet dhe sukseset më të shme gjithë jetën tuaj. Një përshëndetje shumë të ngrohtë dëshiroj të formuloj për protagonistët e mbështetjes tuaj permanente në këtë garë universitare, për prindrit tuaj fisnik, për sakrificat dhe për kushtimin e tyre ndaj jush në ditë të mira dhe të vështira. Të nderuar kolegë pedagog, në emër të studentëve të këtij fakulteti, më lejoni të shpreh mirënjohjen e thellë për gjithë ju, për atë çka keni bërë si misionar të trashëgimisë së dijes juridike. Evenimenti i sotëm është finalizimi i emocionit të madh universitar, i përpjekjes së vështirë por të bukur që të gjithë bashkë kemi bërë në shpinë tonë të përbashkët, Fakultetin e Drejtësisë të Universitetit Tiranës. Fal punës dhe energjisë pozitive të gjithëve, Fakulteti Juridik i Universitetit Tiranës po ndërton një format të dimensioneve të reja të komunikimit me kulturën juridike euroatlantike. Për vitin akademik 2012-2013, në fakultetin tonë kanë studiuar rreth 5789 studentë në të gjitha programet e studimit që ofrohen, në nivelin bachelor, në nivelin master dhe në nivelin doktoratur. Është shtuar ndjeshëm numri programe mësimore që ofrohen në këtë fakultet në nivelin master me kod plot dhe të pjesshme. Janë përmirësuar programe në nivelin bachelor, janë përmirësuar programe në nivelin doktorat. Është rritur e forcuar ndjeshëm cilësia e standardit të infrastrukturës mbështetëse në godinën e Fakultetit Drejtësisë. Një numër i madh aktivitetesh ndërkombëtare me institute dhe qendra kërkimore të huaja të njohura janë zhvilluar këtë vit akademik. Disa profesorë të rëndësishëm vizitor kanë kontribuar në auditoret tona për studentët tanë. Formimi cilësor që ne synojmë të realizojmë në arsimin e lartë juridik influencon të gjithë aktorët juridik që operojnë në Shqipëri, jo vetëm gjyqësorët. Veprimi ynë universitar është i rëndësishëm në përgatitjen e elitës së vendit. Të gjithë së bashku duhet ta kuptojmë thellë këtë sfidë, duke ridimensionuar më mirë punën dhe përpjekjet tona për të bërë më të mirën në të ardhmen. Të gjithë së bashku, si pjesë e familjes së madhe të juristëve shqiptar, ne mundemi ta bëjmë këtë. Ne duhet ta bëjmë këtë. Faleminderit. Përfitoj nga rasti t'i dërgoj një mesazh urimi të gjithë studentëve të sapo diplomuar. Ju uroj sukseset më të tëshme. Një urim të veçantë për studentët e sapo diplomuar në sistemin 3-vjeçar,
të cilat së shpejti do t'i drejtohen bankave të shkollës sërish për të ndjekur studimet master. Jeni të mirëpritur. Ju përcjell urimet e mia më të përzemta për diplomimin tuaj si një ditë shumë e veçantë, e gëzueshme dhe plot emocion për ju dhe familjen tuaj. Ju uroj shumë suksese në rrugën e gjatë të dijes dhe të karrierës profesionale. Kam kënaqësinë t'ju uroj studentëve që po diplomohen sot suksese në studimet e mëtejshme që do të vazhdojnë si në fakultetin e drejtësisë, në master shkencor apo profesional, ashtu edhe në universitetet e tjera jashtë vendit. Në këtë ditë të diplomimit tuaj, nuk do dojmë që të mungonte edhe përshëndetja e departamentit të drejtës civile për të gjithë ju, të cilët sot keni marrë rrugëtimin e jetës, por edhe rrugëtimin e dijes për të gjithë ata që do të vazhdojnë studimet në ciklin e dytë të studimeve master. Ju urojmë të gjithëve së bashku sukses. Dhe përfundimit vitit akademik 2012-2013, përshëndes gjithë stafin akademik, përshëndes studentët e fakultetit drejtësisë, ciklin e parë bachelor, ciklin e dytë master, por dhe ciklin e tretë, ata të cilët vazhdojnë doktoraturat tek ne. Fitojmë në këtë rast me qenë se kemi arritur sukseset të mire, të falenderoj diplomantët, veçanërisht femrat të cila kanë dalë më me sukseset më shumë. Përshëndetje, urime të gjithëve, ja dorët me sukses. Shihoni këtë moment, bëni pjesë kujtimeve tuaja më të bukura, vitet e edukimit janë vitet më mbreslëndëse të jetës. Suksese në udhëtimin tuaj të mëtejshëm. Suksese! Përshëndetje, mirëserdhët në zyrën e karierës të Fakultetit të Drejtësisë. Kjo zyrë do të shërbejë si një urlidhse midis studentëve dhe tregut të punës i cili i pret në të ardhmen. Në këtë aspekt, zyra do të shërbejë si një mundësi reale për të prekur më mirë tregun e punës për këta student. Ajo çfarë zyrat e karrierës mundohen që ndërmarrin është të krijojnë dhe ofrojnë të gjitha ato aftësi bazike që studentët kanë të domosdoshme për të hedhur në hapin e parë në tregun e punës. Dua të shfrytëzoj rastin për të uruar gjithë studentëve të Fakultetit të Juridik suksese në jetën e tyre profesionale, pas asaj akademike, por gjithashtu duhet të kenë parasysh që dyert e universitetit janë gjithmonë të afërta. It's a real pleasure for me to be here today to say a few words to the students on the inauguration of a new legal clinic. This clinic came about because of the vision of Dean Chagani and the hard work of the Legal Clinic Board and the law faculty. I think this legal clinic will provide the students an opportunity to gain practical experience which will serve them well in the future. After all, today's law students are Albania's future leaders, future judges, prosecutors, advocates. In addition to the excellent theoretical training they have always received here at the law faculty, they will now have an opportunity to engage in real courtroom techniques and to hone their skills
in this moot courtroom. Në emër të gjithë fakultetit, në emrin tuaj, më lejoni që të deklaroj që zemra e vërtet e këtij aktiviteti shumë të rëndësishëm e kësaj iniciative, domethënë se për fakultetin e drejtësisë ka qenë zoti John Carr. Është falti që kjo klinikë është sot në shërbim të studentëve të fakultetit të drejtësisë dhe të gjithë kolegëve dhe specialistëve juristë. Faleminderit.